momenti i fjalëve të urta. Të dashur më krishtin, sot lexojmë nga libri i fjalëve të urta, nga kapitulli 10, vargu 1 deri në vargun 22. Vargu 1 thot, Fjalët e urta të Solomonit, një fëmijë e urtë e gëzon të atin, por një fëmi, Budala, ishkakton vojtje në nësë vetë. Përseri Solomoni në atregon këto fjalë të urta, që vinë prej përvojës e ti, jo vetëm si një njeri, por dhe si një atë. A i thot, se si dhe një fëmi ka një pasoj të dritë për dritë në shëndetin emocional të prindërve të vetë. Shdo fëmi mund të gëzoj ose ta i dëroj atin e vetë, ashtu edhe nënë. Çdo fëmijë mund bëhet një shenjtor, ashtu siç u bë dhë Apostul Pavli, por një fëmijë mund bëhet edhe një mëkatar, ashtu siç u bë edhe Juda. Prandaj të dashur më Krishtin, kjo nuk është vetëm përgjësia e fëmijëve, por është dhe përgjësia e prindit. Një tjetër fjalë urt thot, çfarë do të mbjellësh, atë do të korrësh. Prandaj duhet pasur kujdes me edukimin e fëmijëve duhet të përkushtojmi kur ata janë fëmi që kur të rriten ti kemi përgëzimin ton. Por në qovë se ne do të neglizhojmë kur ata janë fëmi, par tjetër kur ata të rriten nuk do jenë më tanët, por do të nashka këton vojtje si atit edhe nënës. Dhe fatke si shikojmë sot që ka shumë prinder të cilët janë të plagosur në zëmërn nga mëkatet e fmive të tyre. Vazhdojmë të lexojmë vargun 2. Thesaret e padrejtësisë nuk japin dobi, por drejtësia dëshiron nga vdekja. Pasuria e fituar në mënyrë të paligjshme nuk zgjat shumë. Jo vetëm që njeriu nuk e gëzon atë gjatë gjithë jetës së tij, pra pasuria e padrejtë ka shumë andralla, ka shumë rreziqe, por mu themi se në çastin e vdekjes ku njeriu shkëputet nga çdo lloj pasurie, aq më tepër nga ajo e padrejtësisë, mu themi se ajo lloj pasurie nuk jep as pak dobi këtë njeriu. Për kundrazi, ajo e qonë atë në vdekjen e përjeqme. Kurse, pasuria e vendosur me drejtësi, ju vetëm që e gëzon atë që e ka pasurin, e trashegon atë për vete edhe për fmit, por në qasin e vdekjes, ajo e liron nga vdekja, që thot nga vdekja e përjeqme. Por, letë flasin dhe për vargjet më poshtë. Zoti nuk do të lejojë që i drejtë vuaj nga uria, po poshtë dëshirën e të pabesme. Një vërtetë e përgjithshme është që Zoti nuk do të lejojë kurrë që i drejti të vuaj nga uria. Davidi mbret dhe profet tha, "Un kam qenë fëmijë dhe tani jam plakur, por nuk e kam parë kur të drejtin të braktisur dhe pasardhësit e tij të lypin buk." Këtë e kemi tek Psalmet. Por na del një pyetje, pse njerëzit sot vuajnë nga uria? Pra, flasim edhe nga buka, ushimi bazë dhe i domozdoshëm dhe këtë përgjigje na jep përsëri fjala urtë, po edhe poshtë dëshirën e të pabesh. Pra ashtu si Zoti nuk e lejon kurrë të drejtin të vuajë nga uria dhe jep bukën, ushimin e domozdoshëm, nga ana tjetër Zoti hedh poshtë dëshirën e të pabeshve. Kur ata nxjerrin dorën për të kapur kënaqësinë dhe përmbushin e dëshirës, ajo largohet. Pra, fjala e urtë na të regonë se uria vështishtit ekonomike vinë për shkak të pabesis. Prandaj, as njerë nuk duhet të akuzojmë Zotin ku shikojmë njari tragjike, ku rezikohet edhe vetjeta e prinderve, e fmive, ku shoqeria ka vështishti ekonomike, pasiguri për të nesërmen, nuk është përëndia që bënë padresi, dikujt i ebë dhe dikujt nuk i ebë por është pabesia e cila shoqërohet me shumë mëkate të tjera nga pas, vjedhjen, intrigën, mashtrimin, që është shkaktare e uris, dhe këtu nuk flasim thjesht për një uri fizike, por dhe për një uri shpirtërore. Vargu 4 thotë: Kush punon me dorë për tace varfërohet, por dora e njerëzve të zellshëm të bën të pasurosh. Një njeri për tac i pakujdesshëm varfërohet, sepse normalisht ai që nuk punon thot apo s'është Pavli, as dhe nuk duhet ai. Kurse ai që është i zëdhshëm, aktiv, pasurohet. Kjo duket si në aspektin fizik, material, pra një njeri i cili punon, puna e ti duket në arën e ti, duket në shtëpinë e ti, duket në jetën e ti, kurse një njeri i cili është i varfër, kjo duket dhe në arën e ti djerë, në shtëpinë e tij të shkatruar dhe në jetën e tij të mjeruar. Por sa më tepër kjo është në aspektin shpirtëror. Kur një njeri punon me dorë përtace në anën shpirtërore, ai është një njeri tërsisht i varfër shpirtërisht. Është një njeri i cili ka një mjerim të madh dhe të dukshëm. Sa më tepër kur flasim në anën shpirtërore, kur një njeri është përtac, ai varfërohet shpirtërisht. Sepse ai mbetet në dopsinë e tij, në mëkatet e tija dhe kështu është një mjeran. Vargu 5 thotë: Ai që mbledh gjatë verës është një bir i matur, por ai që flet në kohën e korjeve është një bir që mbulon me turp. Vera është koha e korjeve. Nuk ka kuptim që të lërosh tokën, të mbjedhësh farën dhe pasaj të flesh kur vjen koha e korjeve. Vetë Zoti Krishti u tha dishepujve: Ngrini sytë tuaj dhe shikoni fushat që tani zbardojn për korin. Ktu ka një kuptim shpirtëror, pra ashtu siç është gabim që në kohën e korjeve, kur fruti është pjekur dhe ai duhet të mblidhet në ambar, ti flegjum dhe gjithë fruti shkon kod. Po ashtu në jetën shpirtërore është kur neve nuk punojmë që frutat që i kemi mbledhur me anë të lutjes, pendimit, ushtrimit në besim, e ne ti mbledhim. Por në kohën e korjeve pra në kulmin e aktivitetit shpirtëror ne të flëm. Dhe le ta lidhim këtë me kohën e kreshme. Koha e kreshme është një kohë korje, ku neve mbledhim në ambare qelore frutat që vijnë përmjet kreshmës, pendimit, rrëfimit, lutjes, përdollimit. Në qoftë në këtë kohë neve jemi të përgjumur, ne nuk përpiqemi, atëherë ne nuk do kemi më kohë për të mbledhur këto fruta dhe atëre kjo do një turp për neve. Vargu 6 thot: Ka bekim mbi kokën e të drejtit, por dhuna e mbulon gojen e të pabesme. Ligji i korjeve është që shtëmbjet njeriu atë dhe do të, të korrë siç tham. Nëse ne mbjellim një jetë të shenjtë, do të marrim bekimet e Perëndis, po ashtu dhe lavdërimet e njerëzve. dhe këtë e shikojmë në jetët e shenjtorëve. Po nëse mbjellim egjën e, e egër të mëkatit, goja jon do të mbushet me dhunë. Dhe kjo do të thotë se ky njeri do të psoj nga vet goja ti, nga e tij, nga fjalët e tij, pra do të psoj dhunë dhe ndëshkim. Vargu 7 thotë: Kujtimi i drejtit është në bekim, por emri i pabesëve do të kalbet. Një jetë e drejtë dhe shenjtë kujtohet edhe pas vdekjes. Dhe këtë e shikojmë në jetët e shenjtorëve. Kunecit krishterë orthodoks i kujtojmë të drejtët për jetë. I kujtojmë me ditë kremte, i kujtojmë në veprat që ata kanë bërë, i kujtojmë në paraklise, i kujtojmë në lutje. Pra, këta janë të drejtët që kujtohen edhe mbas vdekjes. Ashtu siç edhe këndojmë, i drejti kujtohet për jetë. Emri i të pabezve lëshon një erë të keqe, një erë i jo të mirë, ashtu si lëshon një kalbësirë. Dhe patjetër që asnjëri nuk ka dëshirë të jetë afër një kalbësire aq më tepër të nuas erën e saj. Prandaj, dhe të pabesët harohen nga mendjet e njerëzve dhe kujtimi i tyre po ashtu. Vargu te thot: Zemërorti e pranon urdhrimet, por fjalë malli budalla do të rrezohet. Një njeri zemërort i pranon urdhrimet në kuptimin e saj do të dëgjoj këshilla të shëndosha. Kurse butollaj, më ndje madh, për shkak të mosdashjes për të mësuar dhe për të mos qenë i bindur, shkon drejt shkatrimit. Vargu në thot, ai që ecën në dëshmëri ecën e sigurt, por ai që ndjek rrugën drevarake ka për të zbuluar. Ka siguri dhe mbrojtje në jetën e drejt, sepse këtë jetë e bekon e mbron dhe e shfaqë përëndia, që është i drejt, i përsosur dhe absolut. Por, a i që ndjek rrugën tre larake, pra me hipokrizi, me intriga, ka për të zbuluar. Fatë kësish njëzit mendojnë se ato qëfar mendojnë brënda tyre, ose qëfar i thonë në fshetësi, mendojnë se këto nuk i digjonë dhe nuk u zbulohen nga askush. Por, të dashu më krysin e duedim se ka një sy që shikonë për te i gjdo pëngese, ka një vesh që dëgjon, ku do që ne t'jemi, dhe pa tjeder, kjo është syri dhe vesh i përëndis, dhe ka një dorë që shkruon, gjdo vendim të drejt për se cilin për nesh, dhe jeta ka vërtetuar, edhe në eksperiencën personale, se gojet dhe rrugët dredharake kam për të zbuluar një ditë. Vetë zotin a i thakte, atë të që fare keni thënë në vesh dhe në dhoma të fsheta do të flitet nga pullazet e çatit. Pra, atë çfarë ne kemi thën në mendjet zemrat tona ose në fshetësi, patjetër që një ditë do zbulohet. Kjo zbulohet edhe në këtë jetë, por mbi të gjitha do zbulohet në gjyqin e madh. Vargu 10 thotë: Kush e shkel syrin shkakton vuajtin, por fjalëmani budalla do të rrezohet. Pra, kush shkel syrin shkakton probleme, që do thot shkelja e syrit tregon dredhi dhe dinakri. Dhe çdo formë e mashtrimit, përzier me budallëk, do të qortohet me ndershmëri nga drejtësia e Perëndis. Vargu 11 thot: Goja e të drejtit është një burim jetë, por dhuna e mbulon gojën e të pabesë. Goja e të drejtit është një burim jetë, duke rrjedhur fjalë ndërtimi, ngushëllimi dhe këshillë. Por dhuna dhe liksia mbulon gojet e të pabes. Vargu 12 thot, uretja shkakton grindje, por dashuria mbulon të gjitha fajt. Një frim që uren nuk në të falë ose të haroj. A i qëndron të gëngullur këm në smirat dhe zënkat e vjetra. Kurse, një zëmër dashurie vë një përde fshetsie bifajet dhe dështimet e tjerve. Këto gabime dhe dështime sigurisht duhen të rrafen dhe të braktisin, Por, dashuria nuk bën të thashe theme për to, ose të mbaj kokën më njanë. Ajo haron të këqijat dhe kujton të mirat. Të ne thot dhe aposu shëm pavli në himnin e dashuris, dhe dashuria që imbulon të gjitha. Vargu 13 rëmdhjet thot, dituria gjendet mi buzët e atyre që kanë mëndje, por shkopi është për kurizin e atyre që nuk kanë mëndë bashkëbisedimi i një njeriu të zgjuar është i dobishëm për të tjerët. I marri, putallaj, nuk dimon asgjë, por vetëm mund të sjellë ndëshkime mbi veten e vet. Dhe kur flasim këtu, shkopi është për kurizin e atyre që kanë mend, është drejtësia e Perëndisë. Të dashur më Krishtin, Zoti është dashuri, është edhe drejtësi. Dhe po të lexojmë tek Psalmi 2, na thuhet për Zotin Krisht. Ti do të coptosh me një shufër hekuri, do t'i bësh cop cop se si një en prej argjite. Në të shohim vargun 14. Të urtët grumbullojnë një njëri, por goja e budallait është një shkatrim i shpejtë. Të urtët e vlerësojnë njërin dhe e grumbullojnë për çastin e dur. I urti ruan atë që do të thotë për kohën, për vendin dhe për njeriu e dur. Por ju nuk mund të dini se çfarë mund të thotë goja llafazane e një budallaji. Ai gjithmonë sjell probleme për veten dhe për të tjerët. Vargu 15 thot, begatia e të pasurit është qytet i ti i fortë, shkatrimi i të varfërit është varfëria e tyre. I pasurit ju bëjt më i pasur edhe i varfri më i varfër. Ata që kanë para bëjnë para, i varfri nuk din nga ta filoj. Varfëria ti është ajo që e pengon. I pasurit mund të blej gjera cilësore të roj gjatë, i varfri mund të blej e recka gjera të dorës e dytë që e mbajnë të varfër për shkak dhe të faturave të riparimit. Kjo është skena se si janë gjërat në këtë jetë, por ne këtë do të shkojmë në aspektin shpirtëror. I pasuri është ai që është i pasur në Perëndin, i cili bëhet gjithnjë e më i pasur. Ashtu si Zoti tha, kush ka do të jepet edhe më tepër. Kurse ai që nuk ka, pra ai që është i varfër në hir, atij do t'i merret edhe ajo që ka. Vazhdojmë edhe lexojmë në vargjet më poshtë. Vargu 16 thotë: puna e të drejtit i shërben jetës, fitimi i të pabesit, mëkatit. Pasuria e vën me anë të punësimit të drejt një bekim, përfitimi nga puna e pandeshme, qonë në mëkat. Kur themi puna e të drejtit i shërben jetës, do të thotë se ajo punë e ndeshme e lodhshme, ajo është një qetësi për vetë personin, dhe puna e ndeshme e shlodh shpirtin dhe shpirti relakson trupin. Kurse fitimi pa besit më katë, pa tjetër fitimi pa besit mund të vjetë edhe me i punë një të lodhshme, Por kë fitim është një më katë, sepse e hithëron shpirtin dhe kjo e sëmurë edhe trupin. Kështu që mund të krasojmë një marëngoz, i cili lodhet dhe punon dërshëm, por a jeton, dhe mund të krasojmë për shëmull një bufetjerë, ose një guzhonjerë, i cili ha dhe pi, por punon padrejsisht dhe kjo është mëkat për atë. Pra Vargu 17 thotë: "Kush ruan mësimet është në rrugën e jetës, por kush u pranon kritikën humb." Pra, ai që ka zakon të dëgjojë mësimet e përnditshme, qëndron në rrugët e jetës. Por ai pra, që i kthen kurizin këshillave të mira, humb dhe bën tumbasin edhe të tjerë. Pra, të dashur me Krishtin është shumë e rëndësishme që neve të dëgjojmë mësimet e Perëndisë. Sepse edhe padia është një mëkat. Dhe ti jesh i paditur, pra të mos dëgjosh mësimet e Perëndisë, normalisht dhe ato ti nuk i zbaton, atëherë kjo është në dëmin tënd, por është edhe në, në dëmin e të tjerëve. Vargu 18 thotë: Kush e maskon urrëtin ka buzë gënjeshtare dhe ai që prap shpifjen është budalla. Kjo fjalë urt bën dallimin midis njeriu që maskon urrëtin, pra ndyshe thot dhe ndyshe mendon, dhe ai që e zbulon hapur atë çfarë ka në mendje. I pari është hipokrit, i dyti është budalla. Pavarësisht se duken dy njerëz të ndryshëm, h, mund të themi se ata nuk kanë ndryshim shumë nga njëri tjetri, sepse të dy veprojnë gabim. Vargu 19 thot: Në fjalë të shumta faji nuk mungon, por a i që e frenon buzën e ti është i urtë. Sa më të e përflasim, a me madhe është mundësia për të thënë diçka të gabuar. Forësit që nguten duhet kënë kujdes. Dëshira e madhe për bashkëpizedimet të pareshtura, zakonisht qonët të prime, humbje të besimit dhe mëkat lidhur me fjarët e thana kot dhe pakujdes. Prandaj Pra ndaj duhet imi të kujdeshëm në mënyrën se si flasim. E folura është një nga atributet që ka natyra njerëzore që e ndan nga kafshët, sepse ne jemi ikon e fjalës së Perëndis, pra ikona e Birit. Dhe gjuha e folura është një dhuratë kaq e madhe nga Zoti, por ajo mund të sjellë shpëtim, bekim, por mund të sjellë edhe ndëshkim, dhe për këtë na flet apostull Jakovi në letrën e tij. Vëllazë të mi, mos u bëni shumë mësues duke ditur se do të keni gjykim më të ashpër sepse të gjithë gabojnë në shumë gjëra. Në qohë dikush nuk gabojnë në të folur, është njëri përsosur dhe është gjithashtu i aftë t'i vërë fre gjithë trupit. Sepse shdolloj bishash, shpendesh, zvaranikësh, kafshesh të detit mund të zbutë edhe janë zbutur nga natyre njërzore, kurse gjuhën asë një nga njërzis mund të zbuz, është një keqe e pa përmbajqme, plot me helm, vdek e përurës. Me atë bekojmë përëndin dhe atin, dhe me të malkojmë njerëzit që janë bërë si pas shëmbullimit të përëndis. Pra ndaj të dashu më krishtin, duhet kemi kujdes në bisedat e të pruara, me orë të gjata, aq më tepër kur bërnda tyre ka shaka me në kuptim, sepse, si e shikojmë, ato degenerojnë. Dhe nga dalë njerëzit e hun basin arsyen, thonë fjalë të tepërta, aq më tepër dhe të pamoralshme. Njeriu që ushtron vet kontroll në të folur është i urt. Ai ruan veten nga sikleti, nga të kërkuarit falje dhe nga mëkati i hap. Prandaj edhe sipas urtësive të etërve të kretitës thuhet, ai që kontrollon gjuhën është më i lart dhe si një ëngjël. Vazdojmë dhe lexojmë në vargjet më poshtë, vargu 20 thot, "Gjuha e të drejtit është argjënd i zgjedhur, por zemra e të pabesme vlen pak. Ajo që thot një njëri mirë është pasqyra e asaj që aji është, ashtu si që bëshin edhe pasqyrat prej argjëndi. Nga që karakterit ti është i vërtet, edhe folur ati kështu është, ashtu si në thot edhe zoti dhe goja flet nga te pricat e zemrës. Por, me qësë zemra e të pabesve nuk vlen, është e keqe, nuk vlen gjithashtu edhe biseda dhe folora e tyre. Vargu i 21 thot: Buzët e të drejtit ushqejnë mjaft njerëz, por budallën vdesin sepse nuk kanë mend. Pra, e mira ushqen jo vetëm veten, por edhe të tjerët. E keqja nuk mund mbaj as veten gjallë. Vargu i 22 thot: Bekimi i Zotit pasuron dhe ai nuk shton as një vuajtje. Është bekimi i Zotit që pasuron me të vërtetë një jetë. Por natuhet, sa i nuk shton as një vuajtje. Si mund ta kuptojmë këtë fjalë të urtë, kur shikojmë që shumë njerëz edhe të perëndishëm kalojnë kohë në vuajtje të thella. Ashtu si thotë edhe Psalmi, shumë vuajtje do të keti drejti, por nga të gjitha Zoti do ta shpëtojë. Mund themi se ka disa shpjegime për këtë pjesë të dytë të fjalës së urtë. Perëndija nuk i çon vuajtje njerëut, aq më tepër besimtarët. Çdo breng sëmundje dhe vojtje vjen nga djali. Por përëndia zakonisht i lejon ato edhe në jetën e bive ti, për të mirën e tyre, ashtu si lejohet nga mjeku, antibiotiku, bistoria për shëruar një sëmundje. Por, asë njerë zoti nuk është burimi tyre, dhe këte kemi edhe të klibri i jobit, që shdo vojtje që i erdi ati, i erdi nga satanaj, jo nga zoti. Vojtje nuk rjedhë nga bekimi përëndisë, por vjen nga një jetë e pavarur nga perëndia, pra nga një jetë rebel. Kështu që mund të themi se mundimi i pavarur nga perëndia nuk shton asnjë bekim. Mundimi është i mirë, por nëse ky mundim nuk drejtohet nga perëndia është i kot. më kishën duhet të kemi kujdes, sepse ka njerëz që mundohen, por ata mundohen jo sipas Zotit. Dhe çfarë na thuhet në Psalm 127 vargu 1 deri në vargun 2? Në qovë se Zotin nuk e ndërton shtëpin, më kotë lodhen në tërtusit. Në qovë se Zotin nuk ruan qytetin, më kotë ruan rojet. Êshtë e kotë ju të qoni herë dhe të shkoni vonë për të pushuar dhe për të ngërën bukën e nëzirë me punë të rëndë, sepse a je pushim atyre që do. Pra ndaj, të dashu më krishtin, duhet jemi të kujdeshëm, edhe ne që përpichemi për të bërë vëlletin e përëndis, kjo nuk bëhet me një mendim egoist, kështu dua unë, kështu dëshiroj unë, por si pas vullnetit përëndis. Përëndia bekon vetëm atë që para i do, sepse kjo është e vetë mja gje e mirë për se cilin për nesh. Të gjuhat komentin e fjalve të urtën.